I nderuar ambasadori Ukrainës, i dashur Volodimir, i dashur Erion, të nderuar deputet Parlamentit Shqipëris, të nderuar shkilqesi ambasador, koleg, të dashur qytetar të Korçës së gjithë Shqipëris, të Korçës, Tiranës dhe gjithë Shqipëris, sepse ky është një manifestim mbar kombëtar, në të vërtetë. Dhe ne themi gjua shkon aty ku do të ndëmbi. Në fakt, Ukraina na dhem të gjithëve. Gjithë populli shqiptar, në gjithë Shqipërinë. Sot jemi mbledhur këtu për të dhënë mbështetje shpirtërore, emocionale, për të bërë solidar me atë që filloi para një viti në Ukrainë dhe që për fat të keq po vazhdon ende. Nuk mund të gjenim një vend më të përshtatshëm se ky shesh, sheshi i heroit ton kombëtar, sheshi i lirisë, i heroit që luftoi për lirinë e një vendi të vogël dhe që thellë në histori disa shekuj më parë, na tregoi se si një vend sado i vogël, por i bashkuar, mund të bëjë ballë edhe një perandorie, një fuqi sado të madhe. Dhe mbas disa shekujsh, këtë mesazh po na sjell sot Ukraina. Pa kush e mendoj se Ukraina do të qëndron të kaq fort. Pa kush e mendoj se bota e lirë, e ndar nga shumë qëndrime, do të bashkoj dhe është kaq e bashkuar sa që tregoj mbështetja për Ukrainën. Sot gjitha hapësira e NATO-s, sot një koalicion shumë më i gjerë, i udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, koalicioni global në mbështetjet e Ukrainës. Sot gjithë bota e vlerave demokratike, e vlerave të lirisë edhe drejtësisë është bashk. Sot populli i Ukrainës po dëshmon një heroizëm të pashoq. Sot në Ukrainë nuk po luftohet vetëm për Ukrainën, por për gjithë këtë botë të bashkuar të vlerave. Dhe historia na ka treguar se ngjarjet shkojnë drejt së mirës. Nuk mund të shkojnë mbrapsht. Historia nuk mund të shkojë dot në kohën e sferave të influencës, të luftës mbi harta, të një shteti kundër një shteti për territore. Sot jemi në shekullin e 21 dhe vlerat e këtij shekulli natyrisht që do të jenë ato që do të garantojnë fitoren e popullit të Ukrainës e të gjithë botës së lirë kundër agresorit rus. Shqipëria është e vogël, por ka një zemër të madhe. Ne jemi alat në NATO dhe si të tillë jemi bashkuar, jo vetëm me fjalë, por dhe me vepra. Jemi nga vendet e para në Europë dhe në hapësirën e NATO-s që kemi ofruar dhe kemi dhënë ndihmën tonë, donacionet tona, mbështetjen tonë, jo vetëm morale, jo vetëm humanitare, por dhe ushtarake. Do të vazhdojmë ta bëjmë për sa kohë do të kemi do të jetë nevojshme. Sa do të vogël, sa do i vogël, që është kontributi ynë ajush domethënës, kur vjen nga një popull i lidhdasësh si Shqipëria. Do të vazhdojmë të mbështesim popullin e Ukrainës, do të vazhdojmë të japim gjithçka mundemi për të qenë dhe ne pjesë e fitores që jam i bindur nuk do të vonoj. Nuk ka patur ditë më të mira se këto që po kalojmë sot në gjithë hapësirën e vendeve ku ne duam të integrohemi, bashkimin evropian. Familja, ku shpresoj së shpejti do të takohemi me Ukrainën, do të jemi të dy vendet anëtare të bashkimit evropian, sepse kjo është rruga e Ukrainës, ky është drejtimi perëndimor i Ukrainës, ashtu si kundër dhe drejtimi shqiptarve, sa herë që nuk na kanë detyruar diktaturat, naturalisht ka shkuar drejt perëndimit dhe në atë rrugë do të vazhdojmë. Slava Ukrainës!